Socialistët serbë kanë shkrirë pjesëmarrje në punën e qeverisë së Kosovës pas marrëveshjes me Isa Mustafën. Ky është shqetësimi listës Serbska në parlamentin e Kosovës, meqense edhe dy antarët e qeverisë së Kosovës, Branimir Stojanovic dhe Dalibor Jedvic, mund të përfundojnë sikur Lubomir Maric i partisë së Vučić, i cili fal votave televizisë socialiste është kërkuar nga posti i ministrit. Shqetësimi bëhet edhe më i madh ku vendimi i socialistëve vjen në kundërshtim me rekomandimet e Beogradit. Serbët nga qeveria dhe parlamenti kanë ngrirë pjesëmarrje në punë e qeverisë së Kosovës para së gjithash për shkak të ligjit për Trepçën. Mirpo, Partia Socialiste është dakorduar me Isa Mustafën që të shkrihen dhe të kthehen në parlament. Shkarkimi Lubomir Maricit ka ardhur pas kësaj marrëveshje, thekson një burim pranë qeverisë së Serbisë për të përditshmen serbe Blic, duke shtuar se dështimi që socialistët serb dhe Isa Mustafa janë në dakordsi të plotë, flet edhe fakti si në mbledhjen e fundit të qeverisë ishte vetëm ministre e sapo zgjedhur Mirjan Jedvic. Ndryshe, konflikti brenda listës Serbska është evident edhe në parlamentin e Kosovës, ku 5 deputetët nga kjo listë që vinë nga radhët e socialistëve dhe liberalëve serb morën pjesë në seancën e fundit, ndërsa 6 deputetët të tjerë nga partia e Vučić vazhdojnë të bojkotojnë punimet parlamentare. Reagimet për zhvillimet ndër serb në Kosovë tashmë janë të ashpra nga Beogradi, ndërsa epilogu i bashkëpunimit në mes të socialistëve serb dhe atyre të Vučić do të bëhet publik pas mbledhjes së të hënës, ditë kur pritet të përjashtohen edhe serbët e pabindur dhe bashkëpunues me Isa Mustafën. Drejtori i zyrës për Kosovën pranë qeverisë së Serbisë, Marko Gjuric, tha se pas kësaj mbledhje të përfaqësuesve serb të Kosovës me kryeministrin e Serbisë, do të dihet se kush është serbi Aleksandar Vučić dhe kush është Isa Mustafës.